Muzeu i qytetit të Pogradecit sjell një risi në ditën ndërkombëtare të muzeve. Në ambientet e këtij muzeu do të ekspozohen objektet armë të periudhës ilire, të cilat i përkasin shekullit të 5 deri të parë para lindjes së Krishtit. Kjo risi u bë mundur nga një projekt i fituar nga nxënësit e gjimnazit Muarem Çollaku. Froseda Tola, përgjegjëse e sektorit të turizmit e trashëgimisë kulturore pranë bashkisë Pogradec, u shpreh se kjo qasje e re e muzeut do të sjellë më shumë vizitor, sidomos gjatë sezonit turistik. Sot, me rastin e ditës ndërkombëtare të muzeve, ne kemi vendosur që duke ju përshtatur edhe motos së vjetshme të ditës ndërkombëtare të muzeve, që është e ardhme e muzeve rimëkëmbja dhe ripërfityrimi tyre, ne kemi vendosur që të sjellim një risi që lidhet me një stand të re, e cila ku ekspozojnë disa objekte, kryesisht armë të periudhës ilire, të cilat kanë një mënyrë të re ekspozimi. Dhe kjo stand vjen si një investim nga nxënësit e shkollës Muarem Çollaku. Menduam një mënyrë të re si mund të risillim vizitorët në muze, jo vetëm ata që kanë qenë më parë, po edhe vizitorët e rinj. Kështu që menduam që një stand e tillë është një mënyrë shumë e mirë që njerëzit të afrohen, të shohin objektet e ekspozuara në një mënyrë tjetër, të kuptojnë ndryshe, të shohin në një imazh ndryshe. Nxënësit e gjimnazit Muarem Çollaku, të cilat ishin dhe nismëtarët e projektit të fituar, shprehen se të rinjt duhet të jenë fryma bashkëkohore dhe të ndihmojnë në risjelljen e vlerave kulturore të qytetit. Ideja erdhi kur në momentin që në bashkëpunim me Youth Movement Albania, u na mundësua financime për të bërë një projekt. Ideja jonë ishte për të promovuar trashëgiminë kulturore të qytetit. Duke qenë se muzeu është një përfshin trashëgimi të mëdha kulturore të qytetit dhe shumë të rëndësishme, të cilat identifikojnë vlerat tona si qytet, menduam që është e rëndësishme të ketë një paraqitje sa më dinjitoze të këtyre monumenteve dhe ndaj erdhe me stendin e cila u paraqit sot. Zgjodhëm këtë ide sepse ne të rinj duhet të jemi fryma bashkëkohore që ndihmon në risjelljen e vlerave historike. Historia na ka bërë këta që jemi sot dhe historia do na ndihmoj për një të ardhme më të mirë. Muzeu ka një rëndësi pasi ai identifikon vlerat dhe trashëgiminë kulturore të qytetit tonë.